programi i shoqërisë kulturartistike Lahuta e Malcisë nga Gjilani, që ka më shumë program, po besoj do të jetë pak më ndryshe se Bresana dhe më kurështar do të jeni që ta ndiqni. Është një valle e katërt që quajnë ata valle burimore, vallja e Deli Agushit, vallja e Ibrahim Hoxhës, kënga e Selman Bajramit do ta sjellë Recep Jashari, valla e Kosovës, valla e Hulaçkës dhe valla e Gjilanit është